Teatri, baleti dhe muzika u ndërthurën në shfaqjen Antigone Opera Rock, duke entuziazmuar publikun që rokastrit. Shfaqja me regji të Enzo Toma, e frymzuar dhe nga tragjedia Sofokliut, u vë në skenën e teatrit të qytetit të Gurt. Kjo shfaqje ishte edhe përmbyllja e një cikli festimesh dhjetëditore në kuadër të javës kulturore italiane. Kjo shfaqje ka në qendër të saj temën e politikës dhe moralit, është një temë aktuale duke patur parasysh situatën në Europë dhe rrezikun pranë saj. Kemi një skenë ku luajnë tre aktorë, tre balerinë dhe dy muzikantë. Quhet Antigone Rock pasi është një shfaqje që i drejtohet të rinjve. Antigone është një vajzë e re që i jep forcë të rinjve me idenë saj që ka për drejtësinë. Mbyllim këtë javë me shfaqjen e një trupe shumë profesioniste, shumë cilësore të baletit publik Puljez, pra nga Bari, që është Antigona Rock, një shfaqje ku ndërthuret teatri, baleti, muzika dhe me regji të Enzo Tomos, një regjisor shumë i njohur në Itali, por edhe në Shqipëri dhe në Gjirokastër. Aktivitetet në kuadër të javës kulturore italiane janë kthyer tashmë në 3 ditë dhe vestohen që nga viti 2001.